Beniada Nishani është njëra ndër ish konkurentët e Big Brother më të dashura për publikun. Ajo edhe pas përfundimit të Big Brother VIP, vazhdon të jetë një ndër më të komentuarit. Së fundmi ajo është kthyer në Itali për disa kohë pas zhvendosjes në Shqipëri. Mirë po jo gjithçka duket se ka shkuar siç duhet, pasi ajo së fundmi ka rrëfyer një debat me komshien e saj atje, sepse e kishte zënë garazhin dhe e kishte ofenduar. Përmes një video në Insta Story, Beniada ka treguar me plot humor se ishte gati t'i hidhte një kovë me ujë në kokë. Sa erdhe në Itali u zura me komshien sepse kishte vendosur makinën te garazhi im, thira policin, vëllai im shkoi t'i thoshte mos të vendoste me ato makinën herë tjetër, por ajo filloi ta shante me fjalë të rënda, madje na shau edhe se ishim shqiptar. U mora telefonin dhe bëra regjistrime, sepse nëse dikush të shan pa arsye në Itali, dënohet me gjok nga 1000 euro e lartë. Nuk të leroj dot kur dikush të ofendon, shan lëndon pas një arsye, isha gati ta lagja me një kovë me ujë. Kështu, aventura ime në Itali sa erdha, flasi sherri, kjo situatë më bëri nervoze, shprehet ish banorja.